Presidenti serb Aleksandar Vučić është pengesa më e madhe për Serbinë në rrugën e saj drejt Bashkimit Evropian, ka deklaruar kreu i Komisionit në Bundestag për bashkëpunim me Ballkanin Perëndimor Josip Juratović. Sipas tij, Vučić është nën presion të madh dhe asnjëherë më parë nuk ka pasur situatë më serioze ndaj Serbisë në Ballkanin Perëndimor si tani, dhe se vizita e ministrit gjerman të mbrojtjes Pistorius është mesazh që Berlini është i angazhuar seriozisht për hyrjen e kësaj pjese të Evropës në Bashkimin Evropian. Ky është sinjal i qartë se Gjermania nuk do të rrezikojë mbështetjen që i ka dhënë rajonit deri më tani. E dyta është çështja e paqes dhe sigurisë, dhe këtë mënyrë dërgohet me mesazh se Berlini do të bëjë gjithçka për të ruajtur paqen dhe stabilitetin. Nuk kemi as pak kundër Serbisë, sidomos kundër popullit serb. Dëshirojmë që Serbia të bëhet antare Bashkimit Evropian dhe kushtet për antarësim janë mjaft të qarta. E pengesa më e madhe për përmbushjen e këtyre kushteve është pikërisht presidenti Aleksandar Vučić, ka thënë Juratović për mediumin serb Nova. Ministri i Mbrojtjes gjermane ka qëndruar të mërkurën në Serbi, ku është takuar me presidentin Aleksandar Vučić. Mediat serbe kanë raportuar se gjatë konferences është krijuar tension, kur Vučić e ka pyetur ministrin gjerman për armatosjen e Kosovës, por Pistorius ka deklaruar se Gjermania nuk po armatos vetëm Kosovën, por dhe Serbinë.